Shtyhet për datën 5 janar ora 9 seanca paraprake ndaj Erion Veliajt dhe të pandehurve të tjerë. Kryebashkiaku i Tiranës ka refuzuar kërkesat të gjykatës të revokon të vendimin e saj të mëparshëm dhe ta lejonte të dilte nga kafazi i qeltë për t'i vënë në dispozicion aktet e dosjes dhe një formë që ai të njihej me to. Veliaj kërkonte që të zbatojë njëjti standard i vendosur me të penduar të tjerë që kanë bërë të njëjtën kërkesë, por edhe kjo kërkesë u rrëzua nga gjyqtarja Tliva Deda. Pas këtij vendimi, Veliaj, i cili ishte i pranishëm në sallë, largoi avokatin e tij, Artan Gjermeni. Për këtë arsye, gjykata i caktoi një avokat shteti për të vijuar me procedurat, e cila është Valentina Teodorescu. Sjellim ndërmend se seanca e kaluar u shty për shkak se avokatët nuk kishin bërë gati mbrojtjen për Veliajin, bashkëshorten e tij Ajola Xoxa dhe të dyshuarin e tjerë. SPAK me anë të një reagimi publik më 5 dhjetor 2025 deklaroi se procesi gjyqësor është zvarritur për shkak të shtyrjes së 8 seancave, të cilat, sipas institucionit të drejtësisë, janë shkaktuar nga mungesa pa justifikuar e avokatëve mbrojtës dhe kërkesat e tyre pa bazuar. Prokuria e posaçme thekson se mbrojtja e Veliajt ka bërë kopjen e plotë të akteve hetimore që me datën 24 korrik 2025, fakti dokumentuar me proces verbal. Po ashtu, në tetor 2025, avokati i zgjedhur ka kërkuar vetë një kopje shtesë, duke konfirmuar marrjen e materialeve të mëparshme. Ai ngriti shqetësime dhe për mënyrën e trajtimit të tij, duke theksuar se vendosja në kafaz para trupit gjykues është një masë poshtërrugëse dhe në kundërshtim me drejtat e garantuara nga Konventa Evropiane për Drejtat e Njerëzit. Veliaj ndodhet në paraburgim që prej 10 shkurtit të këtij viti i akuzuar për pastrim parash, mosdeklarim pasurie, korrupsion pasiv me 9 raste shpërdorim detyre dhe futje të sendeve të ndaluara në qeli. Bashkëshortja e tij Ajola Xoxa akuzohet për mosdeklarim pasurie, fshehje të ardhurave, pastrim parash, ndërkohë që në dosje është e përfshirë edhe ish deputetja Klotida Bushka për veprimet që pengojnë zbulimin e të vërtetës. Kjo e fundit kërkoi pushim të çështjes së premten e kaluar. Kryebashkiaku ka ankimuar disa herë masën e sigurisë arrest me burg, së fundmi edhe në gjykatën kushtetuese, të cilat i kërkon shfrytëzim pa pajtueshëm me kushtetutën të 3 vendimeve të GKK-s dhe gjykatës të lartë dhe kthimin e çështjes për rigjykim në gjykatën e posaçme të shkallës parë për korrupsion dhe krim të organizuar. Për shkak të shkeljes së rëndë të procesit të rregullt proporcionalitetin me propozimin e prapafajësisë. Në korrik të vitit gjykata e lartë vendosi që të mos ndryshojë masën ndaj tij duke lënë në fuqi vendimin e apelit, ndërsa më 3 nëntor, kushtetuesi vendosi me shumicë votash në favor të tij, duke kthyer në detyrën e kryebashkiakut të bashkisë më të madhe në vend pasi u shkarkua nga Këshilli Bashkiak.